It's my privilege to be here. Thank you very much for your invitation. Greetings to you all. Congratulations on all the work that you have done so far. I can't wait to see the artwork that will symbolize the tolerance and the ability of you all to work together for democracy and your future for your country and for your city of Prizren. Thank you so much for having me here. Tani jetojmë nën kryetarin e komunës, drejtorin e drejtorisë së arsimit, drejtorin e shkollës tonë, profesorin e vizatimit që ta hapin ekspozitën. Dhe përfaqësues të ambasadës amerikane. Okej, çishim këtu apo? Kjo është një produkt i punës një javore me nxënëse shkollat ndryshme të Prizrenit, duke përfshirë dhe komunitetet që jetojnë në Prizren, ku kanë marrë pjesë 60 nxënëse talent Prizrenit që në të ardhmen pretendojnë të regjistrohen kryesisht në Akademinë e Arteve. Sot, siç e pat edhe ju, kemi dhuruar shkollës fillore mesme të ultë Motrat Qiriazi këtë pikturë gjigande me dimension gjigant, ku për teme kemi pasë se toleranca bën jetën më të bukur, e finansuar nga ambasada Shtetit të Bashkuar të Amerikës, e organizuar nga organizata jo qeveritare Art Plus. Po, përveç kësaj pikture, në zënës dhe kanë punu dhe disa piktura tjera, dimenzione më të vogla, në krasim, si që vreni kjo është gjigante, ku i kemi dhru kësaj shkolle këto piktura.
Po ne shpresojmë edhe në të ardhmen që mos të ndalemi të vazhdojmë aktivitete kulturore, jo vetëm Prizren, po shpresojmë edhe në qytete të tjera të Kosovës. Po mendimin e kemi pozitiv dhe shpresojmë që edhe të na përkrahen edhe komuna dhe siç na ka përkrahur edhe ambasada amerikane, edhe normal që do të ndrojmë edhe shkolla të tjera. E kemi zgjedhë këtë shkollë për arsye se këtu ka disa nxënës që janë talentuar, e kemi kombinuar edhe nxënës tjerë edhe e kemi zgjedhë këtë shkollë që është e meriton kjo shkollë se kjo shkollë si piknisje, po kjo shkollë ka prodhuar nxënës shumë talentuar, jo vetëm lëmi në artit, po edhe lëmi tjera. Unë ju preferoj gjeneratër që letë punojnë më shumë, letë merën më artë, që të kenë një tarme më sigur. Falënderit e ju. Sot shkollën Motrat Qiriazi, kemi pas mësafir përfaqësuesin e zyres amerikane në Kosovë, përfaqësuesin e Kuvendit Komunal Prizren dhe drejtorin e drejtorisë së arsimit, për shkak se shkollës tonë sot ju ka dhuruar një pikturë e çmueshme, donacioni i ambasadës amerikane e realizuar nga Art Plus, me disa nxënës të komunitetit të ndryshme të shkollës tonë. Ne ndihemi mirë që jemi përgjegjës si shkollë, e cila është dhuruar kjo pikturë e punuar në sheshin Kej dhe i dhuruar shkollës tonë. Faleminderit. Nuk jap sa. Hajde. Hey. Akeniyor teşekkür.